Shitet një super apartament i pozicionuar në katin e katërt të një ndërtese moderne, në një nga rezidencat më të reja dhe të preferuara të Elbasanit, Rezidenca Arena. Kompleks modern, i sigurt dhe i ndërtuar me standarde të larta punimesh cilësore. Apartamenti ka sipërfaqe totale 132 metra katror. Është e tipologjisë 2+1+2, ka një planimetri perfekte. Organizohet nga dy dhoma gjumi, një sallon, korridori shpërndarës, ballkoni, dy tualetet dhe nga një depo e vogël. E përshtatshme për familje që kërkojnë hapësira të bollshme e kushte jetese moderne. Punimet e brendshme janë realizuar me materiale të cilësisë më të lartë, tualetet inkaso e tjerë. Rezidenca në të cilën ndodhet apartamenti është një nga zonat më të qeta të kërkuara, pranë stadiumit Elbasan Arena dhe kodrës së Krastës. Një vend ideal që ofron ajër të pastër e ambient të qetë. Apartamenti dorëzohet në fund të vitit 2026, çka ju ofron mundësinë për ta personalizuar e adaptuar sipas dëshirave tuaja. Shitet 900 euro metri katror.